çfarë janë çështjet civile më të shumta, që për shkakun qytetarët s'mund të presin përjetësisht për të zgjidhur? Çështjet e pronave. E dim se si është bërë kalvari i pronave në Shqipëri nga viti 1991 deri sot. Vazhdojmë akoma çështje që gjykohen prej 15-20 vitesh dhe po të presin, janë kthyer nga gjykata e lartë, kanë kaluar një kalvar 10 vjeçar ose 15 vjeçar, janë kthyer nga gjykata e lartë, janë gjykuar në gjykatë shkallës parë 3-4 vjet. Presin tani prej 2017 në gjykatë apelit, i bie nëse gjykohen sot, i bie të presin dhe të paktën minimalisht 4 ose 5 vjet të gjykohen në gjykatë lartë, me ritmin e sotëm gjykatës lartë. Nuk e dim nëse do ecim më shpejt apo jo në të ardhmen. Pra, nëse ti ke nisur një proces gjyqësor në vitin 2000, sot mund të rrezikosh që je akoma i papërfunduar në pjesën e nëse ke çështje pronash. Pra, do të thotë që jo vetëm që nuk gëzohet prona, por ke rrezik për vetgjysi, ke rrezik për të bërë veprime të tjera dhe ke rrezik palishmërie. Gjë që kush e vendos prioritetin e dosjeve që do shqyrtoj gjykata për shembull në këtë? Se dhe kjo është një çështje ndoshta të gjithë do të ikin çështjes së pronave dhe ato mbeten aty. Problemi është mënyra e organizimit dhe në këndvështrimin tim zgjidhje drastike duke hequr pothuajse gjithë gjyqtarët nga gjykatat me jurisdiksion të përgjithshëm. Pra, çfarë ndodhi? Hoqën një pjesë të madhe të gjyqtarëve si pasojë vettingut, është çështje tjetër me drejt pa drejt, mbas edhe me drejt, por duhet kishte gjetur zgjidhje për t'i zëvendësuar. Nuk mund të shkarkosh nga detyra e zem 50% të gjykatës Tiranës, që se marrin për bazë, dhe automatikisht të mbulosh vetëm 10%.